الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذة درشم في لمش فلم درم الله عز وجل إتلي نبري بيس مارس تديني تفتم تبرانوار دكاي صد ما أمنين الله عز وجل دجتويم ديسا تشاست متزجيذوري الله عز وجل dhe mendimin e mirë për Allahun Azza wa Jall që e patën ato. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, fama dhannukum bi rabbil alamin, cili është mendimi juaj ndaj Zotit të botrave. Pra vëllezër të ndershëm, një ndër ibadetet madhështore, një ndër ibadetet e zemrës që njeriu më së tepërmi e strehon dhe afron te Allahu i tij është të keshë mendim të mirë për Zotin tanë. Për atë transmitohet me një hadith që e transmiton Wathilet ibn al-Asqa, i cili shkoi në çastet e vdekjes të Aswad al-Harashiut dhe i tha, o vllavi jem, si pe gjenë vetën tonë, çfarë mendimi ke për Zotin tanë? A ju përgjigj dhe i tha, ka mendim të mirë për Zotin tim. Atërë thënë dëgjo se kam dëgju për nga merin Allah, që thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që transmiton nga Allahu Azza wa Jall, ku Allahu Azza wa Jall thot, unë jam në mendimin e robit tim, pra letë mendon në robit im për mu qëfar të don, a i që mendon mirë për Zotin e vetë, Allahu Azza wa Jall do të trajton në mënirën më të mirë, dhe ai që ka mendim të keq për Zotin e vet, Allahu Azza wa Jall gjithashtu do ta trajton atë. Për atë thot Abdullah Mesudi Pasha, atë që s'ka Zot që meriton adhurimin pos Allahut Azza wa Jall, nuk ju ka dhuru besimtarit një mirësi më madhështore dhe më mirë se sa me pas mendim të mirë ndaj Zotit vet. Dhe thot Sufjan e Thauriu të fjallë Allahut Azza wa Jall, ko thot Allahu Azza wa Jall, wa ahsinu inna Allahe ju hibbu lë muhsinin, dhe bani mirë se Allahu Azza wa Jall i donë bëmirësit. Thot Sufjan e Thauriu, Allahu Azza wa Jall me këta jet në drejtojt neve dhe në thot, dhe me ndoni mirë për Allahun tuaj se Allahu Azza wa Jall i donë ata që kanë mendim të mirë për Zotin e tyre. Qëfar do të thot të mendosh mirë për Zotin tanë? Pra kur ti lutesh Allahut Azza wa Jall, të kesh mendim të mirë se Allahu e ndëgjon dhe e pranon lutjen tonë. Nga se thot për Omeri Allahu, Allahu Azza wa Jall i ndëgjon dhe i pranon të gjithë lutjet përvec se njonit, cilit Allahu Azza wa Jall nuk ja pranon dhe nuk ja ndëgjon lutjen, nuk ja ndëgjon dhe nuk ja pranon lutjen ati i cili thot, u luta, u luta, u luta mirë, po Allahu nuk ma pranoj luqen time. Pra ki është njeri i privuar nga përgjigja Allahu, nga se ka fillu të mendon keq për Zotin e vetë. Ndërsa pe Omeri sallallahu alaihi wasallam në tregon se Allahu Azza wa Jall s'ka luqe që Allahu nuk i përgjigjet, mirë po Allahu Azza wa Jall luqe i përgjigjet në tre forma. Ose Allahu ja jep robit vet atë që dëshiron dhe kërkon, ose Allahu një bela dhe një sprov dhe një musibet ja largon, ose luqen e ti e ruan, ja ruan për ditën e ringjalljes ku ai njeri ka më tepër për nevoj për luqen e ti. Me pas mendim të mirë ndaj Allahut Azza wa Jall do të thot,
veprën të cilën e krin, të jesh i bindur se ngritet tek Allahu Azza wa Jall. Qase Allahu Azza wa Jall ka thonë Kurani Kerim, ilayhi yas'adul kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Tek Allahu Azza wa Jall ngriten fjalët e mira dhe veprat e mira. Të mkesh mendim për Allahun tanë të mirë dhe të thotë, kur t'i pendohesh Allahut Azza wa Jall, e din se Allahu Azza wa Jall e pranon atë që i kthehet Allahut të ti. Për atë Allahu thotë në Kurani Kerim, elem ja'lemu enne Allahe yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi. A nuk janë të vetëdijshëm se Allahu Azza wa Jall e pranon pendimin e robit të ti. Pra du leo të ndërshëm të kesh mendim të mirë të këllohu Azza wa Jall do të thot. Zdo vej për qoftë e vogël sa grimë që atomit, ka për të shfaq dhe ke mush për ble për të nditën e kiametit. E jeni disa qaste të jetoj me të zgjedhërit e Allahut Azza wa Jall si menduan për Allahun e tyre dhe cili ishte rezultati mendimit të mirë për Zotin e tyre. Kja është Ibrahimi alayhi salatu wassalam, që e mërtua si baba i pejgamberëve, kur e grumbulluan një muaj, grumbulluan drut për ta kallë zjarmin për Ibrahimin alayhis salam. E gjojtën Ibrahimin alayhis salam në zjarr, e ai kesh mendim edhe në këtë çast të mirë për Zotin e vet. Pra thot pejgamberi sallallahu alayhis salam, ai që e tha këtë lutje dhe këtë dua para se mu hedhën në zjarm, është baba i pejgamberëve, Ibrahimi alayhis salatu wassalam. Çfarë thanë këto çaste të vështira Ibrahimi alayhis salam, kur e zhveshën Ibrahimin alayhis salam, që tha pejgamberi Allah, i pari që do të veshët me petkat e xhennetit ditën e kiametit, është Ibrahimi alayhis salam. Arsia është nga se ai u zhvesh për Allahun e tij këtë dunja, e pastaj hedhët në zjarr. Për derisa Ibrahimi a.s. ishte në ajr, i thot Allahut Azza wa Jall, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ma mjafton Allahu Azza wa Jall mua, s'ka mbështetës më të mirë se Allahu Azza wa Jall. Pra Ibrahimi a.s. dhe këto qast e kish mendim të mirë për Zotin e vetë, që ka ndodhi vledhët të ndërshëm. Allahu na tregon Kurani Kerim dhe tha, fe kulna, ja nar kuni berden wa salamen ala Ibrahim, o zjar banu i freskët dhe shpëtim për Ibrahimin alayhi salatu wa salam. Nana Ismailit e mor Ibrahimi alayhi salam e lanja me një vend të shkret, kur nuk ish ku nuk ish as një burim të fornizimit në jetën e saj, edhe Ibrahimi alayhi salam ja këthen shpinën, e lan me një vend të shkret në anën e Ismailit, Haxherit dhe Ismailin. Në anën e Ismailit, Haxheri vrapon pas Ibrahimit dhe i thot, ja Ibrahim, ku po na lën në këtë vend të shkret, ku nuk po na lën në këtë vend të vetëmuar? Ibrahimi a.s. nuk e këthën të kokën, deri sa në anën e Ismailit tha, ja Ibrahim, Allahut ka porosit? Tha po, oj në anën e Ismailit. Tha hëtës, hëtës lenon këtë ven, se Allahu nuk në le pas dore. Ajo që e pat mendimin e mirë për Zotin e vet, a dini vledhët që fa ndodhi, konën kam të Ismailit Allahu Azza wa Jall e ban një burim më të shenjë si për faqen e tokës, deri sa djetarë kanë diskutu cili është uji ma i freskët dhe ma i mirë, a uji zemzemit apo uji Kautherit. Pra Allahu Azza wa Jall e boni këtë burim që të jetë argument dhe fakt den ditën e kiametit. Allahu Azza wa Jall në këtë vend të shkret i përmalloj zemrat e besimtarve që ta vizitojnë këtë vend, për çka këse nona Ismailit pat mendim të mirë ndaj Zotit të vet, derisa Allahu Azza wa Jall dhe hapat e nonës e Ismailit i boni ibadet për umetin den ditën e kiametit. Sa i me Safas wal Marwas nuk është dishtjetër vetë më rikujtim i një nane të madhe që ka të mendim të mirë për Allahun Azza wa Jall. Pse ne vrapojmë në saj vledhët të ndërshëm kër e krim umrën apo haqin, e rikujtojmë nanën e pejgamberit Allahut, bashkësortën e pejgamberit Allahut,
Haxherin e cila një dit ishtë robëresh. Mirë po kur kaloj në islam, pa të mendim të mirë për Allahun Azogjel, Allahu dhe hapat e saj, për mbar muslimanët i boni, si shenjë adhorimi, këta rikujtojmë nanën e cila pa të mendim të mirë për Allahun Azogjel, Ismaili alayhi salatu wassalam. Kur thot, kur tregon Allahu Azogjel në Kurani Kerim, kur Ibrahimi u rrit dhe u bo që janë gjithë dorën Ibrahimit, Ibrahimi a.s. e shef një andër, andërët e pejgamberëve janë hak, që duat Ibrahimi ta krinë një detyrë, që Allahu Azogjel, për këtë detyrë dhe këpët sprovë, Allahu Azogjel, thuaj se në vetëmën sprovë, Allahu në Kurani Kerim, që e quajnë sprovë të madhe të qartë, a ka sprovë më të madhe, se Allahu Azogjel me tërndu që gjalin tënë me ba kurban, për këtë arsia Ibrahimi a.s. konsultohet me gjalin e vetë, mirë për Ismaili a.s. edhe këto qasë në këtë sprovë të madhe, kishë me dim të mirë për Allahun Azogjel, ko Ibrahimi a.s. i tha Ismailit, inni ara fil menami enni edhbahuk, e kam po një andër që duhet të përfilet, andër që e kam pon që të baj kurban. Adini u leo të ndërshëm qëfar Ismaili, jo përgjit babës vetë që i kish mendim të mirë dhe i zotit vetë, ja beti falë ma të umër, se të gjiduni insha Allah u mire sabirin, o baba jem përfile urdhin e zotit tanë, e mu insha Allah keme më gjithë nga durimtar, Allah u azogjel, për ata që patën mendim të mirë, për zotin e vetë Allahu Azogjel, jo për gjithë Kurani Kerim dhe thot, wa fedejna ahu bidhebhin adhim, ne ata e shpaguam, ne e kompenzuam Ismailin me një kurban të madhë që ku, gjdo vetë na i thermi kurbanët dhe e rikujtojmë këtë histori të madhe, për atë njeri që patë mendim të mirë për zotin e vetë, dhe Allahu Azogjel, gjithashtu na tregon për një pejgamber të madhë, aja është Zekeria alayhi salatu wassalam, që e mujti pleçnia Zekerien alayhi salatu wassalam, dhe i drejtohet Allahut Azogjel me këtë luqe, i drejtohet Allahut Azogjel, i cili se kish hum shpresën ndaj Allahut dhe vetë, nga se kish mendim të mirë për Allahun Azogjel, edhe pse sebebat e dunjas i mungonin, i tha Allahut Azogjel, o Allahut thot në Kurani Kerim, o kale Zekeria, Rabbi inni wahen al adhmu minni, wa shtala rasu shejba, wa lem ekum bidua i ke Rabbi shekia, o zoti madh, vërtet mu e më kam mujtën pleçnia, vërtet mu kanë thien kimët e flogve të mija, o janë dopsu eshtrat e mija, dhe zoti madh, bashkëshorët e ime asterile që nuk mund me linë, me gjithata shpresat ndaj teje, mendimi im ndaj teje nuk ka unë, i drejtojtë Allahut Azogjel në pleçni që Allahut Azogjel, jo të begaton në vetëm me fëmi, po Allahut Azogjel këtë fëmi të banë, që të jetë Allahut razi me ta, që të jetë nga miqtë Allahut, vajtë Allahut të thotë në Kurani Kerim, Allahut ato Azogjel, jo drejtu Allahut Azogjel, që Allahut të pasuron me një trashëgimtar, e këtë trashëgimtar, Allahut Azogjel të banë veli, miqtë Allahut Azogjel, që kishte rezultati mendimit të mirë për Allahut, Allahut Azogjel thotë në Kurani Kerim, ja Zekeria, inna në beshiru kebi gulamin ismu Jahja, o Zekeria në të përgëzojmë, me një fëmi të veçant, me emën të veçant që deri atë dyt se pat në ndëgjuan këtë loj emën me emnin Jahja, dhe këtë njeri, këtë fëmi ne do të bojmë që do të jemi razi ku Allahu Azogjel e zgjodhi të jetë pejgamber i Allahut. Musa alayhi salatu wassalam kur e porosit Allahu Azogjel që të merë Beni Israilët dhe të largohen nga Egjipti, nga torturat e Firaunit, deri sa balafaqohet me detin e kuq, oshtria e Firaunit për mas, dhe Allahu na përshkruajnë këtë gjendje për xhamatin e Musait alayhis salam, ku i drejtohen Musait dhe i thojnë,
inna le mudrakun, na zoshtria Firauni dhe Firauni, mirë po Musaj a.s. edhe në këtë gjengje të vështirë, kish mendim të mirë për Zotin e vetë, tha kella inne ma'i rabbi se jehdin, jo asesi, nga se me neve ashtë Allahu azogjel, a i do të gjenë rrug dalje për ne, edhe pse Musaj s'kish rrug dalje që të shpëton nga Firauni dhe ushtria e ti, mirë po, kish mendim të mirë për Zotin e vetë, Allahu e ban një mrekulli, ko i thotë Musajt a.s. Mshoja me shkop detin dhe thotë Allahu azogjel, ngritet deti derisa bohët si kur kodrat të më dha, ku Allahu e shpëton Musajn, e shpëton gjematin e Musajt, e fundos Firaunin dhe e fundos ushtrien e Firaunit. Pra vlejo të ndërshëm, gjithashtu Allahu azogjel, na tregon gjithashtu një ngjarje, me një mbret prej mbretëve të mirë, i quajtur Talut, që në një ushtar për ushtarve kish Daudin a.s. ku Allahu azogjel i sprovoj me sprovat të ndryshme të që të balafaqohen me Xhalutin, ata të cilët ishin iman dop, thanë s'keni mundësine të balafaqohen me Xhalutin, Xhalutin atë ko ishte super fuqi, mirë po Allahu azogjel në rëfen Kurani Kerim, se një pies e ushtris që e kalun sprovën e lumit që përmenat në Kurani Kerim, janë ata që ju drejtuan, Allahut Azogjel, dhe i thanë Dalutit a.s. që Allahut thotë Kurani Kerim, ata të cilët ishin të bindër në besimin Allahun Azogjel, wa kale lëdhine dhunune ennehum mulakullah, kemmin fjetin kalile, gëlebet fjetën këthiraten bi idhilla, sa grup i vogël ka u triumfu nga grupit të madh, sa njerëz të rëndom i kanë poshë super fuqit si për faqen e tokës. Atëre që ka dodhi vledhë të ndërshëm, qili ishte rezultati kësaj, thotë Allahu azogjel, feheze mund bi idhilla, wa katele Davutu Xhalut, me emrin Allahut azogjel, nga dhënien ndaj Xhalutit, dhe Davudi a.s. e mbyti Xhalutin, wa ata Allahu l'hikmeh, Allahu azogjel i dhuroj Davudit a.s. hikmet, Allahu i urdhuroj pushtet, Allahu e zgjodhi pejgamber, dhe Allahu azogjel e triumfoj Davudin. Pra vlejo të ndërshëm, ata të cilët mendojnë se Allahu azogjel nuk ka për të ndimu besimtart, ata janë që kanë mendim të keq ndaj Zotit të tyre. Ata të cilët mendojnë se Allahu azogjel nuk i falë besimtar, ato janë që kanë mendim të keq ndaj Allahut azogjel. Ata të cilët mendojnë se Allahu azogjel është ai cili nuk i privon besimtar nga xheneti dhe begatit e ti, janë ata që kanë mendim të keq ndaj Zotit të tyre. Pra vlejo të ndërshëm, çka kërkohet nga ne? Kërkohet nga ne që të kemi mendim të mirë ndaj Zotit tonë. Lësim Allahun azogjel që Allahu të nëjë përmison zemrët tona, të nëjë përmison imanin ton, të nëjë përmison gjenjët tona, të nëjë përmison mendimet tona, që të kemi mendim të mirë ndaj Zotit ton. O akulu kavli hadha, o astaghfirullaha li wa lakum, o alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, o salatu o salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pra vlejo të ndërshëm, të flitën këtë tematik, na duen shumë kohë që të flasmi bi medimin e mirë që e kanë pas pejgamberi të Allahut për Zotin e tyre. Ndërsa të flitët për pejgamberin Allahu, se sa mendim të mirë ka pas për Zotin e vetë, derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në gjengjen më kritike, kur s'kishin as ushqim dhe të dopë, me vegla primitive, ishin duke qelë hendekin, pejgamberi Allahut derisa u ballafaqun shokët e pejgamberit Allahut me një racë guri të madhe, zdri pejgamberi Allahut dhe thot Allahu Akbar, u çliru Shami, Allahu Akbar, u çliru Persia. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte kish mendim të mirë për Zotin e vet, e dinte se Allahu azogjel nuk i zgjojnë asnjëherë besimtar, e në veçanti ata të cilët kanë mendim të mirë ndaj Zotit të tyre. Për atë pejgamberi Allahut hiki pe Mekë, o dëbua nga Mekka, shtrehohet në shpellën Thaur, ku tregon Ebu Bekër Siddiku,
kur armiqët vinë deri te kombët e pejgamberit Allahu, vinë pranë pejgamberit Allahu dhe thot Ebu Bekër Siddiku pejgamberit Allahut inna le mudrakun, o i dërguari Allahut sikur ta ulshin kokën do të na shifshin. Pejgamberi Allahut që kishte mendim të mirë për Zotin e vet, thonte la tahzan inna Allahu ma'ana, mos u brengos, ash Allahu me neve, ash Allahu me neve, çka po brengos? Nëse Allahu ne ke fitu, çka ke hum? Nëse Zotin tan e ke hum, çka ke fitu? Për ata mos u brengos, ja Ebu Bekër, se Allahu ash me neve, Allahu ash me besimtarët, Allahu Azza wa Jall ash me ato të cilët Allahu Azza wa Jall i thojnë Subhana Rabbi al-A'la. Për këtë arsye mos u brengos, o Ebu Bekër, Allahu thot në Kurani Kerim, fenzel Allahu se kine te hu alej, Allahu zbriti qëtësi të Ebu Bekri dhe pejgamberi Allahu, qëtësi e madhe në shpirtat e tyre, edhe pse armikt ishin të komë të tyre, Allahu Azza wa Jall thot në Kurani Kerim, fenzel Allahu se kine te hu alej, wa ejedehu bi gjunudin lem të rauha, dhe Allahu endimoj pejgamberin Allahu me ushtar të cilët nuk i shifte, nuk i shifshin bësit e balit të tyre, wa gjale kelimet e ledhine keferu sufla, wa kelimet Allahi i lulja, dhe Allahu e mposhti fjallën e kufrit, Allahu azo gjel fjallët e mushrikve, i kam posht kohën e pejgamberit Allahu, Allahu i mposht do zaman, do me kenë, dhe gjdo zaman, në gjdo kohë dhe në gjdo venë, dhe ka Allahu azo gjel e lartëson fjallën e vetë, pra kejtë vrezat të ndërshëm, komplotët që i bojnë muslimanëve let i bojnë, për çka këse ne keni mendim të mirë të ndaj Allah, se këtë trokë e trashikojnë njërës të mirë, për atë unë do t'i parashtroj këto piqe, do t'a parashtroj një piqen e parë, për ata të cilët dhuaj nga varfëria dhe skamja, dhe kanë telashe nga skamja, qëfar në kini mendim dhe i zotit tuaj, kore le zoni fjallën Allahot azogjel, që thotë Allah në Korani Kerim, wa ma min dabetin fil ardi illa ala Allahi riskoha, s'ka gjallnecje si për faqen e tokës, e Allahu mos ja kesh siguru riskun. A nuk jeti një gjallnecje si për faqen e tokës? Qfar me ndon tash për Zotin tanë, kur ta lexojsh këtë fjalë, s'ka bubërec, s'ka insekt, s'ka gjallnec, s'ka njeri, s'ka gjin, që nuk e ka riskin e vetë, që Allahu azogjel ja ka përcaktu për ata. Me ndo mirë për Zotin tanë, cilë është mendimi jotë që kërkon punë, edhe së në gjenë ala punë, kërë e lezën fjallën Allahut azogjel, wa fissema i risko kumë wa matu adun, në qëllë e keni riski dhe gjennetit, pra aj që është një qëllë, është aji cili të përcakton, nëse Allahut ka privuan, për një të mirë që cilën e kërkon, mos në zito vloj dashën muslimanën, të mendosh keqë për Zotin tanë, nga se Allah u thotë Kurani Kerim, wa sa en të hibbu shejën, wa wa sharru lëkum, ka mundësi që lakmon diçka ashtë keqë për juve, ka mundësi që urejnë diçka mirë, po ashtë për juve, ashtë mirë për juve, Allah u azo a gjel e din mirë, po ti e shkurt pamës që nuk e din, qëfar me dimi keti vla i dashër, i sëmuar dhe i sprovuar, ku Allah u azo a gjel kur e lezonë, dhe ndëgjën fjallën Allahu që thot emme ju gjibull më të rraj dhe da o jekshif u so a ka kush i përgjigjët në vëjtarit dhe aj që i largon të lashe dhe të kshia qka për brengosët për pralajmrimin e mjeku tan aj që të lajmroj që para bas tre mujve ki me vdek njonim tregon i cili thot para të dëvitëm para lajmroj një mjek se nuk jeton ma shumë se 6 muj, tha që 6 vjet kim je ka vdek unë ala gjall, e me ju gjibull më të tërraj dhe da, o je këshifosot, a ka kush i përgjigjet në vajtarit, dhe që ja lërgon të lashet, për Zotit tanë, për ata që ka po brengosesh, vla i dashër më katarë, ku akur e ndëgjën fjallën Allahut Azogjel, që farmendimi ke për Zotit tanë, ku Allahut Azogjel thotë, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا ويرب شيكن تيكالو كفيت أكين إذن زد توي كين بوم كاتس برفاجن توكس بندني الله سأل الله يفعل تجث مكاتت
çka çan mendimi ke për Zotin tan, kur të ndëgjoj Zotin tan në këtë hadith al-Qudsi, që i drejtohet Allahu Azza wa Jall, robëve të vet dhe thot, o biri Ademit, o biri Ademit, inne ke ma dauteni, wa rajauteni, illa ghafartu leke wa la ubali, o në ti biri Ademit, për deri sa ti më lutesh mu, për deri sa shpreson prej mu, unë e ti fali të gjithë mëkatët dhe nuk ni për ta, o biri Ademit, për deri sa kërkon falje, unë e ti fali të gjithë gabimet që i ke bo, dhe nuk ni për këta, o biri Ademit, nëse vën ditën e kiametit, me gjunoja se ka kupa e qiellit, nëse vjen ditën e kiametit, me gjunoja, me gabime, me lëshime, sa toka, mirë por Allahut Azogjel nuk i banë shirkë, nuk e mendim të keqë për Zotin tanë, atër e vlejo të ndërshëm dë gjotë që ka thot Allahu Azogjel, une ka me ardhë me aqë, maghfiret dhe rahmet për Zotin tanë, o ti që të ka bo pa drejci, qëfar mendimi ke për Zotin tanë, ko thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se mes teje dhe Allahu tanë nuk ka perde, dhe Allahu Azogjel thot, wa izzeti, wa gjelali, le nësuran nëke, wa le u badahin, pasha madhin time, pasha madhin time, pasha krye lartësin time, ka me të ndimu edhe nëse pak e vonoj, une jam me ty. Qar me dimi ke për Zotin tanë, vlaj dashër musliman, pasi të ndëgjojsh këto fjalë, ku Allahu Azogjel i thërët ropë të ti, dhe Allahu Azogjel i përgdhel ropë të ti, e më te për njeri u ka nevoj, të këtë mendim për Zotin e vetë mirë, në qastët e fundit të jetës e ti. Ndë njërë e këtë adil që e transmiton, Gjabir ibn Abdillah i cili thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos vdese as njeri nga ju, vetëm se duke pas mendim të mirë për Zotin e vetë. Mos vdese as njeri nga ju, vetëm duke pas mendim të mirë ndaj Zotit vetë. A i cili në qastët e jetës e fundit ka mendim të bërë mirë për Zotin e vetë, Allahu mirë ka me abo edhe mandej. Mirë për mos këtë shmëtohen këtë rast, që na të kena vetë mendim të mirë, a mo t'i lëmë veprat, nga se thot Hasan el Basriu, a i që ka mendim të mirë për Zotin e vetë, banë veprat të mira. A i që ka mendim të keqë për Zotin e vetë, banë veprat të liga. Thotë Allahu Azogjel në Kurani Kerim, inë në ledhina amenu, wa haqeru, wa gjahedu fi sebilillah, ula i ke jërgju në rahmet Allah. Ata që besuan, vepruan veprat të mira, banën i gjret për Allah, banën gjihad për pjekë në rrugën Allah, këto janë ata më meritoret që më meritoret të shpresojnë rahmetin Allahut Azogjel. Lusim Allahun Azogjel, që Allahu Azogjel të na i përmison zemrat tona, të na i përmison mendimet tona, të kena mendim të mirë për Zotin tonë zdoher, pa morë parasin se që ka godit. Dije se Allahu Azogjel ashmeti, për deri sa mendon mirë për Zotin tanë, për atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, une jam në mendimin e mirë të robitim, qëfar me ndonë për Zotin tanë, Allah ka me trajtu në atë formë, me ndo mirë për Zotin tanë, Allah ta këthen me mirë, mos me ndo keqë për Zotin tanë, se ndosht asë provohash me atë keqë, lësim Allah unë Azogjel, që Allah Azogjel të na i përmison mendimet e tona, që të kemi mendimet sa më të mira, ndaj Zotit tonë, që të shiojmë të mirat e dunjans dhe akiretit, wa akullu qavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa khimu salam.